Koleg, në messhkurtin e këtij viti, kur në mbledhjen plenare të Asamblesë Parlamentare NATO në Bruxelles diskutoi për sistemet raketore të mbrojtjes, pak kush besonte që vetëm pak javë më pas bota do të fillonte të përballej me një sulm viral që do të tejkalonte edhe fantazitë më të arrira kinematografike. Forcat ushtarake NATO të vendeve aleate, qeveritë e tyre dhe aq më pak agjencitë dhe organizma ndërkombëtar ishin të përgatitur për një fatalitet të tillë, pa folur për parashikime dhe strategji. Sot leksioni është marrë dhe bota ka nxjerrë disa mësime. Një arsye më shumë pse në fjalën e tij të përshëndetjes gjatë mbledhjes vjetore të radhës të Asamblesë NATO të hënën që kaloi, sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg theksoi se NATO duhet të punojë fort që kriza shëndetësore që ka kapluar planetin të mos kthehet në një krizë sigurie. Një arsye më shumë pse përdej të gjitha divergjencave dhe opinioneve të ndryshme në kohën që jemi, e cila ngjan më shumë se me çdo gjë me një luftë mbarbotërore, na duhet, e theksoj, na duhet dhe mund të jemi të unifikuar. Kjo për të mirën e përbashkët, për sigurinë e përbashkët dhe të ardhmen e përbashkët. E sjell në mendjen tuaj këtë diskutim mbi mbrojtjen dhe sigurinë globale, pasi besoj që është gjëja për cilën më shumë se kur kemi nevojë të flasim, debatojmë, por dhe mbështesim. Ndaj kolegë miqësisht kërkoj nga ky parlament, por edhe nga politika në përgjithësi, një dalje mbi veten, një ushtrim të detyrave kushtetuese në funksion të jetëve tona, të sigurisë, të shëndetit dhe të gjithçkaje që na mbron. Pasi jetët tona, koleg, janë gjëja më e shtrenjtë që Zoti na ka falur. Ato janë tonat dhe nuk duhet dhe ne duhet të jemi gjithmonë në mbrojtje të tyre, në respekt absolut të rregullave, duke qenë aleat me strukturat tona shëndetësore dhe ato mbështetëse, duke qenë pse jo, edhe aleat me qeverinë, me ekspertët e shkëlqyer të shëndetit, por duke qenë edhe në unitet me njëri tjetrin, pa shpenzuar kohën retorika boshe dhe kundërshti pa valencë, por të fokusuar në çështjet e sigurisë dhe shëndetit për gjithë ne. Dhe në momentet e debatet më nxehta, ne nuk duhet të harrojmë se ajo që na bashkon është më shumë se ajo çka na ndan, aq më tepër në momentet vështira si ky që po kalojmë. Kjo nuk do të thotë të unifikojmë opinionet apo qëndrimet, por kjo duhet na bëjë të mendojmë me mendje të hapur dhe me zemër të madhe, sidomos për të panjohurën që vjen më pas. Njerëzit me gjithë skepticizmin e tyre në raport me politikën, sërish i kanë syt nga ne, pasi shumë nga sjelljet dhe vendimarrjet tona afektojnë jetën e tyre dhe të ardhmen e tyre. Jemi sot më shumë se kur të gjithë në të njëjtën bark, rremat e secilës i luajmë veç vetë, ndërsa bregu i shpëtimit nuk është edhe fort afër. Ky jemi sot nuk është një diskutim moralist, por fjala e dikujt që ashtu si ju mendon se në këtë vend gjërat mund të bëhen më mirë kur jemi bashkë dhe të unifikuar, sidomos në ditë vështira dhe vendimarrje të vështira. Dhe në fund, koleg, dëshiroj të ju falenderoj për urimet e dërguara. Ju falenderoj këdo, të njohur dhe të panjohur, që më ka uruar dhe përgëzuar. Falenderoj në mënyrë të veçantë kryetarin Ruçi dhe kolegët e delegacionit parlamentar shqiptar në Asamblen NATO për mbështetjen. Pozicioni i zëvendës presidentes ambasadës së Asamblesë NATO është sa i lartë, aq edhe i mbushur me përgjegjësi. T'ju them të drejtën, në këtë sallë nuk ka pasur dallime majtas apo djathtas në mesazhet që më kanë ardhur. Le të rrim kështu bashkë për gjëra madhore. Ju falenderoj edhe një herë nga zemra.